Sot para se të nisem në Kumanovë për të shpreh ngushëllime familjes Ademi, me thënë për ngjarjen që ka ndodhur në Kumanovë pardje, e lexova raportin që e kishte pregadit Inspektorati Sanitar Republikan dhe mbasi e lexova raportin që m'u dorëzua në Ministrinë e Shëndetësisë, menjëherë e shkarkova drejtorin e Spitalit të Kumanovës dhe prej sot drejtori i Spitalit të Përgjithshëm të Kumanovës është i shkarkuar. Nesër, mbas disa konsultimeve që do ta bëj me ekipin tim në ministri, besoj se do ta emërojmë drejtorin e ri të Spitalit të Kumanovës, kurse ekipi profesional i mjekëve, prej 5 ekspertëve të mjekësisë, do t'i analizojnë të gjitha dokumentet dhe të njëjtat do të dorëzohen në prokurori. Ma tutje, për përgjegjësinë profesionale të mjekëve e kam për obligim që ta bëjnë organet e hetuesisë dhe gjykatës. Besoj se çdo person që do të bëjë gabime edhe në organizimin e spitalit, po edhe në trajtimin e pacientëve do të jep përgjegjësi para organeve të drejtësisë.